Përshëndetje miq të Top Channel, por i takojmë edhe këtë pasdite në Përputhen, ku do të sjellim një tjetër takim, një takim në fakt që mezi kemi pritur të gjithë, që prej fillimeve të këtij emisioni, takimin mes Shqipes edhe Andit. Do të kemi natyrisht sot kohën e mjaftueshme për të parë se çfarë ka ndodhur në këtë takim, për ta diskutuar me të gjithë protagonistët e tjerë, Marian Konomin, përshëndetje Arjan. Ndërkohë që në studio na është bashkuar sot Tea. Mirëseerdhe Tea. Mirëseu gjeta. Por në fakt vajzat vazhdojnë të jenë tre. Sot në fakt nuk kemi Fiorelën pjesë të programit sepse ajo nuk është paraqitur në orarin e përcaktuar nga produksioni. Dhe si pasojë e saj produksioni ka marrë masa disiplinuese. Respektimi i orarit absolutisht që është një nga pikat kryesore të rregullores, kështu që do të rishihet sërish kontrata me Fiorelën dhe do të merret një vendim më pas për të. Për momentin ajo është e pezulluar nga programi për mos paraqitjen në orarin e përcaktuar nga produksioni. Do të kemi sigurisht ditë pas dite do të sqarojmë edhe situatën e saj, por ndërkohë dua patjetër te Tea të mbeta. Tea, si po ndihesh sot? Shumë mirë. Je mirë? Mm-hmm. Si shkoi ndërhyrja jote tek Dermalife? Shkoi goxha mirë, ishte e thjesht, kam marrë një shërbim shumë të mirë nga ata. Mm-hmm. Dhe jam e lumtur që e bëra, mezi po pres rezultatin. Po si procedohet tani? Ti je kthyer jetës normalisht? Nuk ke ndonjë problem tjetër? Ajo është një procedurë shumë e thjeshtë, edhe siç e thash, një pjesë e madhe e njerëzve që pas procedurës janë gati për të vazhduar jetesën e tyre normale, ditën e tyre normale. Unë jam frikacake dhe vendosa që ti merri ato 3 ditë kohë ti shfrytëzoja dhe të mirë bëre në fakt, ti je më e sigurt. Ja kushtoja. Unë kam kurioze të di kur nis rënja në peshë pas kësaj ndërhyrje. Po, do duhet kohë, besoj, normalisht, sepse është vjen graduale, jo shpejt. Nuk mund të thënë, nuk jam mjeke, nuk e di se sa kohë do duhet, pastaj varet gjithçka nga organizmi, varet sa shpejt bie, unë nuk e di. Do mbetet për të parë. Do e shikoni, këtu do jem. Po mirë, cili është objektivi yt? Ti vetë sa kilogram do të humbasësh? Maksimumi 10. Maksimumi 10. Okej. Okay. Mirë. Në fakt, unë nuk dua të kthej sërish diskutimet e së hënës, të paktën jo me ato tone që u diskutua ditën e hënë, megjithatë, shipja komentoi pak për këtë ndërhyrjen tënde. Ti ishe në lidhje Skype dhe ndoshta nuk ishe në kushtet më komode për të kthyer përgjigje, megjithëse një fjali të shkurtër që the, ndezi debate shumë të forte këtu. Ndërkohë që tani të kemi në studio, nuk di nëse ke diçka për t'i thënë Shqipes për të gjithë atë që ndodhi të hënën. Ja, unë s'kam asgjë për t'i thënë Shqipes. Po ja shpjegoja se edhe para se të fillonte emisioni po bisedonin pak dhe po ja shpjegoja se pse e bëra unë këtë ndërhyrje. Është mënyra më thjesht për të humbur peshë, pa e torturuar veten me dieta të forta me gjëra. Kështu që vendosa ta bëja. Shqipja mendon ndryshe, mendon që ka mundësi të tjera, por që për mua kjo ishte mundësia perfekte, kështu që e zgjodha. Kaq. Shqipe, me këto argumente që të da sot Tea, un prap qëndroj te imja. Ti vazhdon të qëndrosh te ajo, që një dietë do ishte më e mirë se sa kjo ndërhyrje. Një dietë, biles me tem po flisim edhe për palestër, për ushtrime, jo për shumë kardio, po më tepër për ushtrime me pesha. Ti bën edhe programe më duket për palestër, do i bëje ti një dieta. Program Teas? I thash, ja sugjerova. Ja sugjerova. Mirë, pas debateve të forta të SHN-s duket se vajzat po i ulin gjakrat me njëra tjetrën, edhe pse jo ti vin në ndihmë njëra tjetrës, Arjan? Po, është dhe normale, Bora, sepse tërë ajo tension, tërë ajo situatë që ishte krijuar, shkaqet që çuan atë tension, duket sikur tani në një farë mënyrë janë zgjidhur. Çfarë duhet të them me këtë? Duhet të them një analizë të shkurtër që duhet të bëj të gjithë këtij rrugëtimi ton, që kur ka filluar nga emisioni deri sot, në këtë sillje të Shqipes dhe në këto reagime të saj, dua të theksoj që unë vëre një xhelozi femërore që ndoshta në mënyrë të pandërgjeshme qëndron tek ajo. Një xhelozi femërore pse? Atëherë të argumentoj këtë gjë. Kemi emisionin e parë, shipja vjen, shikon Andin, zgjedh sytë e tij, pastaj pa pritmas, për çfarë arsye zgjedh Andrean në takim. Ndërkohë që zgjedh Andrean në takim, Andi shpreh dëshirën për të dalë me Teën, del Andi me Teën, të gjithë Shqipëria e Madhe, Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, malli ngjehet dhe preket, bëhen dy takime dhe çfarë ndodh? Shipja me këtë natyrën e saj, që ndoshta gjatë jetës është mësuar të shfrytëzoj dhe të rreqen e saj fizike dhe ti këtë pasur djemë dhe një farë mënyre që ti vardisen dhe ti shkojnë pas, shef, nga i tipi që është një femër e shkathët që të merë bukën me salam nga dora kur je duke e ngrën, që pa pritmas dhe pa kujtuar në mënyrë që të pa shpjegushme, Tea i mori bukën me salam
kujt shipes që është ajo që u harron mbetë të tjerëve. Por tani që ka arritur që sallamin ta ketë me vete, të shikojmë se si do jemi takim bashkë. Është diçka shumë banale kjo që sapo u tha. Gjithsesi un s'kam dërmend të komentoj më me fjalë, por me veprën. Ka veprat e tua çfarë do të na thon? Do ti shohësh bora. Do ta shohim te takimi që do kesh ti me Andin, no? Edhe më te. Andi, ti çfarë ke për të thënë për gjithë këtë analizë që bëri Ariane? Për pjesën e kësaj duhet të theksoj të rikujtoj edhe një herë takimin tim me Tean, takimin e fundit që u bë ku unë sqarova pjesën se pse do pranoja që dila me një vajzë tjetër. Edhe besoj se të gjithë mbajnë mend që ishte thjesht për të kuptuar se ku jemi neve. Normalisht për të parë pastaj se si ka shkuar takimi dhe gjërat e tjera, pastaj do bëjmë edhe një takim tjetër ndoshta me Tean nëse do jetë dakord normalisht, edhe të shikojmë se ku jemi nëse është prapë ajo situata ato emocionet që kishim fillim. Dakor, Andi, kjo ti ke të drejtë që të njohësh dhe vajzat tjera. Mirë po, ajo lidhja dhe ato emocione ishin aq të forta dhe të bukura sa shumë njerëz dhe i besuan sa unë i mund të jem dakord me këtë. Po për të kundështuar mund të them, po marrim një situatë reale. Ti je jeton në një lagje dhe ke atje 10 vajza shumë të bukura, njëra më të rëndësishme se tjetra apo më interesante se cila e veçantë në tipin e saj. Ti do t'i provoje të gjitha këto 10 vajzat e lagjes dhe pastaj do vendosje pritje. Unë vendosa si përfundim do marr këtë mbasi i provova të 10-ta. Po, ti ke shumë drejtë që mendon kështu, po për mendimin tim të paktën për mua si ant, situata jashtë emisionit është pak më ndryshe sepse po themi kot, nëse do dal me një gocë në lagje, po them normalisht janë situata të ndryshme që krijohen edhe nga rrethi shoqëror që të përfshin gjithkohës, provokimet që të ofron edhe shoqëria ose ti e shikon se si është marrëdhënie me familjen, duke qenë se shkëmbehesh, janë shumë gjëra që ndikojnë me pak fjalë. Okej, okay, po kjo prova, janë... prova është sikur më lejë një shije jo logjikova, sepse e di kush ishte i gjithë qëllimi troç troç, nëse unë do vazhdoja prap me te janë duhen takimet një pas njëshme, i bie që në dilim çift direkt nga emisioni pa pasur shansin që të kuptojmë se ku jemi në krahasim me njërin me një vajzë tjetër. E, natyrisht ju vinte keqardhje të dalni dhe emisionin në këtë pikë, edhe kjo. Si shte dhe ti, kishte shumë emocion, edhe unë normalisht e di që kishte shumë emocion, sepse po ndiheshim vetja me njëri tjetre, por që dilim këtë përfundim, me ndoj se duhet ndërmarë këtë ky hap, si që diskutuam të dy dhe rëndakor. Po të shikojmë takimi me Shqipen, se jam shumë kurios. Kjo është argument yt në fakt për gjithë situatën, pa ma shumë njerëz vazhdojnë të mendojnë që nuk kishe pse të bëje një njohje të re, kur dukeshe shumë i kënaqur nga marrëdhënia që po rritej, po themi me Tean. U duk sikur u stopua marrëdhënia që kishe me Tean, se ndërkohë kemi parë edhe në emisionet të tjere që dhe Tea ishte e mërzitur për pëlqimin që tregove pastaj pas takimit të tretë për Shqipen. Jo, unë nuk tregova pëlqim në Shqipe se takimi drejt, unë thjesht tregova absolutisht, se u kuptua nga të gjithë që ti e prisje një takim me Shqipen dhe ti the më ka ngelur në thonjza peng Shqipja. Nuk thash ashtu, shiko, unë thash që nga, se pyetja që bëri Teja ishte kush të mbetur më pak me rak nga vajzat e tjera dhe i thash për shkak 4 minutës që kemi bërë takimin me Shqipen, më ka pëlqyer në fillim për karakterin që ka shfaq. Domethënë ishte ndryshe nga ato që kanë bërë. Po themi. Sepse doja ta njija. Kjo ishte edhe për shembull anën unë e shikoj si shoqë shumë të mirë. E kupton? Edhe Fiorele po ashtu e shoh si shoqë, do dilja po në një takim shoqëror. E kupton? Edhe për anën e njëjtaj gjë. Ndërkohë unë gjatë gjithë kohës Andi po të shoh Crown. Çfarë është ajo? Ke bërë një tatuazh të ri? Po. Në fakt kam një. Se duket që është akoma i pashëruar mirë. Do të shih se ka filluar të shoqërohet. Në fakt është një diçka që e mora guximin për ta bërë, s'u kam pas asnjëherë tatuazhe, edhe kam vendosur që të bëj diçka në lidhje me personalitetin tim. Çfarë do të thotë ajo? Çfarë është? Këtu te pjesa e parë është një ëngjël, po që është me brirë djalli, është edhe një vajzë. Ky ëngjëlli me brirë djalli, le të themi në thonjza më simbolizon mua sepse un kam ato momentet e mia kur jam i mirë edhe kur jam i keq, besoj si të gjithë. Ja dhe ëngjëlli edhe djalli. Me ëngjël me brirë. Bravo, është me raste, do të thonë varet nga situata, nga personi që ke përballë. Faleminderit. Ndërsa femra është diçka që simbolizon qetësinë, paqen, sepse përveç familjes, vetëm femra jote është ajo që të bën të luatësh humorin, do të thonë që të ndryshosh komplet sinata me ditën në sekond, nga që ka shumë influencë te ty. Ndërsa këtë nga krau tjetër kanë bërë një fortesë, një kështjell, po të themi, që është pjesa ime e brendshme. Dhe këtu duket shumë errët normalisht, po brenda është shumë e ndezur, gjë që e tregojnë edhe qirind këtu, edhe hëna që është gjyre kuqe për pasionin, romancën edhe çdo gjë tjetër. Thjesht kjo misteri që ka brenda kështjella është që do ta zbulojmë vetëm njerëzit e mi më të afërt, që do i lejoj unë që të futem brenda domethënë.
Tatuazhi i parë i Antit dhe ndërkohë i gjithë krau i mbushur dhe me një histori të madhe brenda. Ndërkohë që më thuaj që po themi jetina të tatuazhe dhe ëngjëll edhe djallë, ndërkohë që në rrjet po bëhet nami duke komentuar Andin, të shkuarën e Andit, jetën personale të Andit. Unë nuk do të diskutoj sot me ty për këtë, do të flasim nesër për këtë pjesë, sepse sot do ja lëm kohën e duhur takimit tënd me Shqipen për të komentuar dhe për të pasur kohën e mjaftueshme për të folur për këtë takim. Por ndërkohë, përpara se të nisim të flasim për takimin, unë po vër edhe një detaj tjetër. Ti në dorë sot ke byzylykun që ke blerë në takimin me Tean. Po. Çfarë do të thotë kjo? Do të thotë janë ata dy byzylyk që ju i blet të dy bashk. Do të thotë që është i bukur, më pëlqen. Vetëm kaq? E çfarë do të thotë tjetër? Po ju po mendonit, ju po mendonit. Atë pas edhe unë jam. Tea nuk e paska. Tea nuk e ka. Ju po mendonit në fakt në atë takim që të blinë dy byzylyk njësoj. Këtë zakonisht e bëjnë çiftet, mos e bëjnë sigurisht, është një gjë kaq shumë normale. Ai ishte set, shitej vetëm set edhe mua më pëlqeu njëri prej tyre, duke qenë se kishte një lule dielli, por qelloi që ishte set dhe morëm setin. Andi ti pëlqeu edhe mua më pëlqeu, por edhe ty të pëlqeu, po nuk më shkonte me veshjen, kështu që se vetëm për këtë, sa mund ta kishit edhe të dy sot të vënë. Ishte bërë. Po mirë, nuk mendon pak që është ofendim të themi për Shqipën, kur sot ti do flasësh, do komentosh për njohjen tënde të re me Shqipën dhe ti vjen po themi me byzylykun që e ke blerë me Tean? Jo, se mendoj këtë gjë. Nuk e mendoj. Është thjesht një aksesor i veprëshef. Sot vë këtë, nesër do vendosë tjetër. Jo, s'është një aksesor, Andi, s'është një aksesor i cili e ke blerë në takim me Tean dhe mbi të gjitha the. Ne kemi të dy bashk. Couple to be. Po mirë, unë i mbaj syze që kam blerë në takim me Andin. Ekziston një mundësi për të bërë çift ju të dy. Domethën nëse ne të dy nesër do të një aksesor bashk. I bin qofse e vë atë aksesorin kam diçka me ty. Jo, më fal, po pse flisni ju? Jo, nuk është thjesht një aksesor, nuk është. Do ta dëgjojmë shipën. Do ta dëgjojmë shipën patjetër në fund për të gjithë. Do ta lënë në fund të shkëlqyer ai byzylit. Duhet ta heqi apo mund ta mbaj? Aspak. Biles edhe 5 kish, e kisha dhënë vëri. Pengonin tatuazhin se do të vijë edhe herë të tjera me thënë drejtë. Jo, mos e kam problem fare. Mirë, okay. Nuk varet nga aksesori që vendos apo bëra. Varet nga çfarë ka bërë. Nuk kuptoj, përfundimisht nuk këtë kuptoj. Merr flak në një muhabet shumë normal ku mund të kalojë shumë thjesht dhe në një gjë kaq të madhe thua thjesht jo, nuk ka problem, mund të mbaj dashur. Kam zënë mix. Do fillojmë patjetër të shohim se çfarë ka bërë takimin e Andit dhe Shqipës. Por fillimisht do të shkojmë në publicitet dhe kthehemi me takimin. Po të flasësh ti. Sërish në studio dhe jam e sigur në fakt që të gjithë po prisnin të shihnin se çfarë ka ndodhur në takimin mes Shqipes dhe Andit. Shohim pjesën e parë. Shëftit, mos më kalon njëri me pritri këtu. Rosh, do shumë falëndyr. Bari, e shtë kuaj, më do. Pse? Shka që ta pikë të omë, në që mësë? Jo, më nuk përse. Hmm? Po që më duhet më mërë dhe unë timën e bërë në erdhe. Po që ti më? Parëm, të shi nga ty e pash për zotin. Njëra është dujer telefonit s'ma hape. Merë dhe një. Po e pse tha jo? Merë dhe një. Ty s'ta hape e qak? Ha? Pende po më kushte e mua, po ma vënote situatë. Po kushte ja prit prit. A shëfë se që shkruar? Ma mjë më dhe. Po, po atërë, po të gjëroj momentin që Shqipja nuk të dali me të. Dhe qa, të rjo këtu si hugardi? Po më parë, mua më bje poshtë i që të qërimi. Ne të bjeri poshtë, kur shë të plasë asaj, pëse të në plasë i mua, pak se erdha, po në bëne. Po mua i gjithë me më më të skena. Ishte instiktive.
Impresion. Do të ta vendosëm. Qa bënë? Si e? Do të ta shtja, filloj unë. Do që të fillosht e? Po mund të fillosht edhe ti. Si fillim e, bëtë qefi që që kemi kombinu, që kemi vështë të dy e sa. Po, pas kemi meni në jërë. Në jërë? E, që gjithmon? Si me ndonë Se di ma duhet ti. U me ndonë se gjithmon. E lem gjithmon. Po këtë masku. Ta vendos ty në që fëse tuan në një fjerë gabim. Pra të punë e ke marë, pa ndaj ma ndurë tate. Po më e të mbajnë këtu s'ke që se vendos vetën, se e kuptoj vetën ku flasë gabim. Filove tani? Filove? Do që të mbërë? Kur të pyti Ariani që... A, filove ti me këto të studi, që? Filove ju njerës, s'kam... Okay. Se nëzoj e fajnë për kërët të fjallën që ta digjosh, mirë mirë. Dhe ta qmontosh. Kur të sa Ariani që a du dilje me Shqipe, një të po. Në të është se jo. Okay. Pse jo, një të gjë është. Pse do dilje me mua? Pse në mos dilje me të? Mos e bëj... Okay, do të bëjmë që do të te përgjigje për këtë, pasaj do të pysu një qëka do përgjigje që do të. Ta shofëm. Jo, ta shofëm. Që dhe unë dhja të thuja, ta shofëm e do të përgjigje. Mos e fillon direkt me këmë të para. Si me këmë të para, po njës me fjallë të para. Hajde. Atërë, kur pyti Ariani që pëse do dilja me ty apo jo, ju përgjigja pëse jo, për faktin se... E do publiko? Ja, nuk ka lidhe, se unë kam thënë edhe aty që gjatë gjithë kohës bëjë aty që unë di për të bërë. Jo, që a thëtë publiku për të bërë. Shumë mirë që e të dhe këta. Që në momentin e parë që jemi takunet e dy që kemi bërë të takimin 4 minutës, përveç kontakteve me sy që kemi pas gjatë gjithë kohës, kërcimeve, njërën tjetërën. Ti ke qenë një karakter komplet tjetër, ke qenë një vajzë e qetë, një sesi qeta një e dashur, ke qenë femër me pak fjallë. Dhe nuk e di se që patë rrugës. Po, më shka u gau. Ja, shka u gau. Po, ideja është që je më mirë këshu se sa ashtu. Kjo ishte pjesa e parë e takimit, Shqipja që e njësë takimin me Lojra. Andi, si unë djeve aty njërë nga vonesa e Shqipës? Ta vë një në këshu, ta u të qërnaje. Do me thënë, edhe ajë sa kishe reaguar ishe i përmbajtur. Nërmën, shumë bide. Si ishe shumë të e për i acaruar? Shumë. Se mu duk si, e ke përsyrë si gjë që potallën mund të ashtë, thashtë me dërmë takim për potallën. U si isha largë ose më lagjetimi ishëm, i këthes mani isha fut më shpi për qef. Po mirë, gjithse si fakti mos të dvi vajza në takim, nuk është dhe ka ishe bukur. Jo, së më kishtë e nëpë në jërë për në, ishte jërë a parë. Shqipa, nga të lindi kjo ide, gjenjalja. Thasht, duke qenë sa Andi është tip shumë i përmbajtur, thash, tabluaja pak. Mos e nxirr të bam. Do e ta nxirrje nga vetja. Të pëlqejnë provokimet. Dole pak fare, thua çfarë duash. Jo, unë sa e thash edhe vetë për tatuazh, okay, kom edhe anë të keqe, sërse si jemi të gjithë të kulluar. Do të shqipja ty të nxirrë edhe angjëllin edhe djallin. Jo, nuk është kjo. Thjesht varet nga personi që ke përpara. Nga situata, dhe nga situata. Po, këtë rast ishte, këtë rast ishte shqipja. Shqipja ta nxirr dhe angjëllin dhe djallin apo vetëm djallin apo vetëm angjëllin? Doli aty. Se të teja jemi të sigurt që të nxirrë angjëllin. Shikoj. Varet, sepse aty për shumë dhe kam kushtuar rëndësi. Më kupton nga që kisha dalë takim atë dhe doja t'jepja vëmendje. Dhe normalisht e kishte influencën për ta shkaktuar këtë lloj gjë. Kjo do. Nëse mund të jem takim motiv, me Arianin, çfarë motivi po vjen? Nuk tregun ndaj motiv apo jo? Si? Nuk tregun motiv kur than nuk po vjen shqipja. Ju nuk thanë asnjë gjë. Jo, jo, veç më thanë që nuk vjen edhe kaq me shqipja me Olsen, e pa të thënë që nuk vi. Nuk vjen edhe. Se kam punë. Po ti pse pse pyete? Pse s'pyet? Nuk kërkove për motive, pse nuk vjen ose kështu. Nuk hapte telefonin Shqipja. Për këtë llogari. Sa pse telefoni nuk hapte telefonin? Ai merr të telefonin, nuk hapte telefonin. E pa ta marrë unë dyrën fakt më përpara. Mesën e besove vërtet të gjithë këtë. Sa tutën e hongër. Ja pas ke gënjur edhe Andin, që Andi thot mua s'më gënjen dot njerëj. Arjan, si të duk kjo pjesë e parë e takimit? Jo, më pëlqeu. Prisja që Shqipja të bënde një nga to provokimet e saj dhe e kishte luajtur bukur këtë vonesën. Pash një Andi me një qiltërsi, pavarësisht që duhet ishte i nxehur nga ajo pritja dhe nervozizmi situatës parë, por jam kurios të shikoj akoma, jam kurios të shikoj akoma.
kishte një diçka aty që ishte shumë ndryshe në fakt, nëse e kemi parë të dy personazhet në takimet e tjera. Dhe kur mbaroi thash, "A, pse mbaroi?" Pjesa. Nuk ka mbaruar akoma. Jo, kur mbaroi. Ora se kemi akoma. Që ishte pres shikoj pjesën tjetër, them pse mbaroi, jo takimet. Po, po një pyetje shipës. Po. Po ti çfarë do? Me Vlanin po po u fol për Fiorelën ose për Shipën, është dhe me Vlanin fatjetër. Jo, tash a do komentoj klipin? Shqyrje ma galën ana. Tash kemi drejtë edhe ne të japim opinion. Po kanë të drejtë këta njerëz që janë kryesorët. Pritër drejt. Si mendon ti me Vlan? Tash vetëm një pyetje do. Nëse është e mundur. Ta dëgjoj edhe Teja njerëz se është më e përfshirë. Okej. Teja si do duk pjesa e parë e takimit? Shumë takim normal, Andi siç është Andi gjithmonë. Sigurare në ndryshim, ndërsa Shipja dukej shumë lëzonjare, shumë e qetë, shumë ndryshe nga që është në studio. Shumë siklet. Po dhe jepe këtu dukesh. Po, ishte duke që ishte në siklet. Ishte i bukur për të. Por ata një dije që Shqipja e ka shumë qefë, Andin e ka dhe kjo s'do asë mund, asë kalem për të kërë. Një të temi sa të duan ne, po nuk e pranuan të zotët e punës. Mos e pranoj, s'ka nuk e kam të nëjë me fjetë. Mendoj se kam të nëndoj të më përpara. Tek pjesa e dy dhe takimet, më përpara më tepër se çfarë ka ndodhur me dy protagonistët tanë dhe të komentojmë më konkretisht pastaj. Ti pse ftove më kemi? Duke qenë se ti the pse jo? Dhe jo, ti pse bërë pyetjen e para? Unë tash pse jo, kur më... Aty do dalë. Oke. Nuk e qenë se ti the pse jo. Tash pse mos ta marë. Në një takim. Ne ta shoh. Për çfarë arsye mund ky djalë të dalë me mua, mund të dojë të dalë me mua. Tani, ti ke shprehur shumë gjëra për një person aty. Për te. Ke thënë 99.9% është dëshira ime dhe 1% dëshira publikut. Tani, unë mendoj kështu. Në momentin që ti ke dalin me Tejan, ke argjuar ko... Nuk është i ke dhe në falë një sekund tani ta... Shumë mirë, investim, akoma me thellë. Shumë mirë, falim diri që përmi numëron. Si ka mundësi që... Ka momenti në moment ti e lë atë person, thua të takojmë me dikë tjetër, sepse bashkë ne do mësojmë shumë shpejt dhe do dashurojmë, ja nuk është ky qëllimi. Që të dashurosh me një person dhe të dalësh sa më përpara aty, a nuk është kjo përputhje? Po, kjo është. Po, gjen. Atëherë? Kjo është, por në momentin që ti je duke njohur vetëm një person, i bie që nuk njeh karakteret e tjera që janë aty brenda dhe ty të duhet bësh dallimin të kuptosh nëse ky person që ti po del tani është me vërtet siç duhet dhe një person tjetër që mund të jetë një dëshirë jote ja për ta njohur, në fakt nuk ia vlen. Troç është këtu. Nëse ti nuk më ngjit mua siç mendoj unë që ti më ngjit, atëherë normalisht edhe unë do vazhdoj pjesën tjetër. E di si është puna, nuk je aq djalë si përfaqësor që mos të dish ta bësh dallimin vetëm me sytë. Edhe thjesht me një takim, po patjetër që mendoj ashtu. Po ja, po ky është takimi i parë zyrtar mes këtyre dyve. Ndoshta mbas këtij takimi do kem një opinion unë se si do vazhdoj. Ti mund ta kesh opinionin anë edhe kur flasin të tjerët në studio. Pastaj janë shprehur shumë gjëra, më kupton? Në momentin që shprehen shumë gjëra. Çfarë ndjer keq ti? Jo, nuk është puna një ndjerë keq. Është puna që ta kuptojmë të gjithë. Se mua për shembull mua më zhdukur jo, mua më zhdukur si loja. Unë jam Mariani këtu. Të duket gjë fancë, lo. Faleminderit. Atë mendim dhe. Se mos tonë edhe për neve në mision prapë që më duke si shtiri ajo pjesë e shqipës më handë. Jo, nuk më duket loj. Kjo që ti po bënë me mua. Edhe më përpara, unë kam shprehur. Për është një djalë që më pëlqen edhe kaq. Okay. Unë kam shprehur dhe unë kam thënë me zot lart, unë nuk jam ti apo dikush tjetër. Po po shpjegoj. Që mban grushtin mbrapa. Ti ke. Unë ta them. Po po bravo. Kam shpresa për mirë. Gjithsesi s'është vetëm kjo ajo që kam menduar për ty sot. Kam menduar edhe një gjë tjetër ku mund të argëtohemi pak më shumë. Argëtohesh ti? Lëviz nga vendi pse mua më duket. Jo, unë rri shof, por të pak më dil ti shotit që bën. Lëvizon. Ke marr tuta me vet. Tash më drejt makinën kanë. Ke seriozisht? E bën gjithmonë të? Gjendomeni, vetëm ato që o vlejnë. Na, se këshu i prejkë gjithë atë. Nuk të falë, Shqipja, fare, na, se këshu i prejkë të gjithë atë, mua mos më prejkë. A, Andi? Ta nisim diskutimin me një pjesë të fundit të kësaj pjesë të dytë, ku ti thoje dua të bëj dallimin midis dikujt, pra Teas, dhe dikujt tjetër që kam vetëm dëshirë për ta njohur.
Mos duhet të kuptojmë në këtë që ti që prej fillimit të këtij programi ke dashur të njohësh Shqipën në fakt, por situatat sollën që takimet ishin me Tean. Ndoshta edhe dëshira e publikut, se të gjithë e kemi pranuar këtë që ftesa jote ndaj Teas, sepse ka qenë jote, ishte edhe sepse publiku e ke thënë edhe ti vetë. Jo, unë përmenda atë. E ke thënë edhe ti vetë në momentin. 99% ka qenë dëshira ime dhe 1% ka qenë publiku. Meqense edhe publiku do të na shohin bashkë, sepse mos ta bëjmë, sa përmenda edhe takim me Shqipën nëse dëgjove. 99% ka qenë dëshira ime dhe 1% ka qenë publiku. E kam përmendur edhe takim me Shqipën edhe në emision këtu brenda. Ama dëshira jote ka qenë për të njohur Shqipën në një moment të caktuar, mbas javës së parë ti the pse mos të dal me edhe kur kam ardhur në fillim fare studio ditën e parë, un kam thënë që nuk mund të jap një opinion për të katërta vajzat, sepse si kam pas pëlqyer katërta njësoj, domethënë nuk është se kam pas një preferencë. Me Shqipën pastaj kemi pas debate gjëra, edhe me Tean e kam parë nga mënyra si fliste, si bonte, si reagonte, pa e shprehur dëshirën time për të takim, se nëse Teas do kishte fol fare, do t'i kisha thënë. Po sigurisht, po ama ju në studio nuk keni patur fare diskutime me njëri tjetrin. Thjesht ishte me Tean. Me Tean, jo, thjesht e kam parë unë se si reagonte. Edhe më ka pëlqyer, edhe thash, "Ok, mund të dal një takim, nëse ajo do pranonte." Ajo pranovi, 2-3. Dhe ishte ai 1% që po themi ndikimi i publikut që të bëri ty ta thoja. Përveç 99% ndikimi. Po ishte edhe ai 1% që të gjithë këtu e kanë edhe ato dyshimin si Ariane, si shqipja që e shprehu në klip, që ky takim ndoshta nuk ka qenë me ndjenja reale. Edhe ti shqipe kështu mendon? Unë kam thënë që në fillim, Bora. Çfarë kam thënë në fillim? Një, më fal, shqipe se ndërpreva. Ne sapo pam takimin e Andit dhe shqipes. Pse po flasim për takimet e mia dhe Andit tani? Sepse dhe në takimin e Andit dhe shqipes u fol për takimet tuaja. Dhe gjithashtu po, komentojmë ç'a pam aty, jo ç'a kemi kaluar por, ne. Unë unë ato po komentojmë. Ç'a ato ç'a do shqetëson në këtë mes? Po shqipet ç'ne më thonë ndër prap mua, vetëm takim arbrin fole për mua. Duket se më ke qef mua aty dhe do dalim bashkë. Kënaqëm dal me ti. Sigurt kjo duhet jetë. Jo, puna është se isha shumë e paqartë me Andin. Dhe unë përsëri jam e paqartë. Nuk është se kalova bukur, po jam e paqartë deri në momentin sa të qartësohet çfarë do lloj gjëje, sa unë t'i heq komplet dyshimet e mia, kështu do jam. Çfarë dyshime ka shqipja në të gjithë këtë? Konkretisht, dyshimet e tua si ka luajtur, pse ka luajtur, a ka luajtur? A ti je shqipe në takime me Andin? Sepse i bie, se ka për me Tean. Për të si sjaruar qëndrimin e Andit me Tean, jeni në takime jo, me Andin jo, për të kevajtur? Jo. Atëherë, unë e mora Andin, duke qenë se Andi tha pse jo, duke qenë se Andi tha pse jo, thash pse mos ta pyes për Tean. Dakor. Duke qenë se 99% Andi e pëlqente, ai 1% që a nuk është përputhje ajo që ne po duam të arrim pas shumë debateve, pas shumë... Jo, dakord, po jo si ti jetë një qëllim në vetë vete... Po pikërish, unë duat të di se qëfar... Një intervjis për Andin të dalësh një takim... Qëfar mëndje ka Andi? Bitean. Qëfar mëndje ka Andi? Sepse, po takimet me Tean ka qenë shumë të bukra, Arjan. Jo, dakord. Ka qenë shumë të bukra dhe nga nata në dit, Andi thot më sakt, Andi dhe Tea e lënë që mos të dalin më. Me njëri tjetrin. Në pyetje shqipe ti beson vetëm fjalëve që dëgjon kur i bën pyetje Andit apo dhe ndjesisë që ai dhe ndjesisë që ti percepton duke qenë aty? Instinktet. Çfarë perceptoj? Dhe një pyetje tjetër kisha unë, më bëri përshtypje kur ka hyr Berati dhe tha që ishte 26 vjeç, ti i thënë i vogël. Jo, aty kam bërë shaka, jo, aty kam bërë shaka. Ah, okay. Dhe do të pyesë Andi. Jo, ka qenë batutë. Jo, ka qenë batutë. Është i vogël për ty apo dhe? Ka qenë batutë, jo, ka qenë batutë. Ka problem. Se dërsa është 2 vjet më i vogël se Berati. Jo. Do më mosha një mund të nuk prish asnjë punë. Okej, këtë do. Jo, mua mosha më prish punë, po këtu po. Se besoj shumë. Po e shikoj një pak më lidhesh pak më gjër. Mund të lidhesh në qoftë se do të pëlqente të dashurohesh me një djalë që ishte në disa vjet më i vogël se ti. Atë duhet të bëjmë. Sepse nuk dua që ti të aktrosh shipe, ëh. Jo, nuk duhet të jetë problem për shipen që është ca vite më e madhe se djemt, kur edhe gjithë djemt janë më të vëllë se sa unë. Unë jam 21, Andi është 24, 24, 26, 27. Ose kjo kshu e shprehu atë, e shprehu atë, ndërsa që ti jetë më i vogël ndonë për mua. Shipe, ndërkohë që Berati është më i madh se ti. Po ti më vjen por nuk besoj dalë këtë seriozisht atë. Ajo që është përshtypje nga ty. Ndryshe nga takimet që ke bërë me ne çuna tjerë, me Andin duke shumë e rezervuar, sikur ke frikë ti përgjigjesh, e shumë e matur, mos ke frikë batë se mos e humbësh. Jo, shiko ta të fjem të përgjigje. Fali që kanë të përgjigje nga jo nga ty. Sepse ndryshe nga ne çuna tjerë që ka qenë ma shumë agresiv. Andin e ka shumë qef.
Dhe ajo tani me sa bëri dhe të takimin që ka përmendur për Tean, sepse mendon që Andi mund të bëj të njëjtën lojë që bën me Tean. Dhe ajo tani do ta vërtetoj. Andi, në çfarë se është me Tean? Në çfarë se është? Ajo tani do të tregoj që Andi është realist apo po bën lojë, domethënë ka frikën vetë vetes në këtë pjesë. Apo mos ke frikë se të humbi. Edhe ideja është këtë do të vërtetoj që Andi po vjen se është. Ja një sekondë do të dëgjojmë Shqipen se po i bëhet një pyetje. Okej, duhet të përgjigjet. Atëherë unë si natyrë jam person shumë i rezervuar pavarësisht se këtu ndryshim me nesër që kanë kështu që për ne të pyetë se me mua herë si jo, jo dhe me ty erdha në paqe pavarësisht se ti më dorë. Nëse dim përgjigje. Okej. Un jam person shumë i rezervuar. Jam person shumë i turpshëm dhe person shumë i sedër, gjë që nuk e paratregoj me të gjithë, vetëm me personat që më japin rëndësi. E duhur dhe këtë e shikoj që në sy. Ty nuk ta pash, Andi t'ja pash. Po duket që ke edhe shumë xhelozi ndaj Andit, por ne po pyes. Jo, absolutisht. Si natyrë nuk jam fare xheloze. Jam shumë e mirë kuptuar. Sytë tu tregon shumë dashuri dhe xhelozi, po seriozisht. Po. Mos më beto fare. Si natyrë nuk jam xheloze. Po ti ai sapo e the atij që hiqet dora nga unë se gjithë ai ka për dorë, kështu. Më fal, unë do të provokoj. Kjo është një xhelozi. Çfarë është ajo? Unë do provokoj. Lidhje kam me xhelozin, ti thua se është ajo që bën me gjithë ata të tjerë. Është një respekt ndaj vetes, mund ta quash. Unë kam sa unë kam si xhelozi. Nuk dua që një person të bëjë me mua atë që bën me dikë tjetër. Nuk e dua, nuk e pranoj, unë kështu jam jashtë. Gjithë vë çava tu dal. E kam shumë të vështirë të shprehem dhe këtu për shembull. Që mund të ngatrohem ndonjëherë është emocioni, më kupton, nuk nervoz. Po dukesh se kishe shumë emocione në fakt, ishe shumë emocionohem, duke më parë dhe shumë veta unë bllokohem. Në momentin që bllokohem unë nuk flas. Për këtë besoj, kjo është diçka. Unë besoj, fal Fation një sekond, kjo është shqipja që po shikojmë ne sot, një shqipe tjetër, ndryshe, që është e bllokuar sepse është emocionuar. Ti sot shqipe je emocionuar. Jo vetëm për anë, prandaj ke edhe këtë bështësinë të folur. E ke në përgjithësi emocionuar, mos ta fol. Jo, nuk ka një. Jo, nuk ka një. Jo, jo, nuk ka një. Jo, jo, nuk ka një. Atëherë ke diçka që jo, jo, nuk ka lidhje fare. Kur diskutohet për pranojë shqipe, pse thotë? Jo, nuk ka lidhje, nuk ka lidhje. Jo, ka lidhje me gjë keqe. Sepse ka lidhje edhe me situatën, kupton? Dua në fakt që ti bëjan që presin çfarë do kthesh. Në një pjesë të klipit po i thojë, dua të shoh sa do më japësh ti, sa më shumë do më japësh ti në krahasim edhe me Tean, sa më ka dhënë Tea dhe pastaj un duhet shoh këto zgjend. Pak a shumë i tillë ishte thelbi. Un kam përshtypjen që në një marrëdhënie gjërat duhet të jenë reciproke. Më fal nga të tjerë, sa japi të tjerë po dhe jep ti. Un siç e dëgjove edhe Tea që tha që para Andi është njësoj si Andi, domethënë un të njëjtën sjellje kam. Po njëjtën sjellje, po gjithsesi duhet ja apo shëtet ti në një marrëdhënie dhe kam përshtypjen nuk jep dot në mënyrë të barabartë të dyja vajzat. Je ti që ndjer më të mirën nga të dyja. Un po e ndjeva ti 100% nga vetja do ta jap, po ndjeva ti 1%, 1% do jap. Nëse do flasim prapë, ti referohem me përqindjeve, në përqindje të njëjtë mu duke i dhën me vajzat. Sa shu e kam ndjer të flas. Kështu që. Nuk ka ndonjë mes të dyjave? Vazhdo të jesh në mes të dyja. Duhet të shkoj te pjesën e tretë, Bora, po perceptova diçka tjetër. Pashi Andi. Dhe ti ta harrosh që un do ja pa sa mund të jap diku tjetër, un jam un. Doli në origjinë, bravo. Mirë, okay, ne do të përgatitemi në fakt të shkojmë në publicitet, por përpara se të kalojmë në publicitet, do t'ju kujtoj edhe një herë Açaj One, i cili është produkti që jep zgjidhje peshës suaj. Açaj One prodhohet nga kompania prestigjioze spanjolle Luminesa në Barcelonë sipas të gjitha standardeve europiane. Është bio nga ekstrakti i bimës açajit, përmban 45 kapsula, s'ka asnjë efekt anësor dhe pihet 2 herë në ditë, në mëngjes dhe në drekë 30 minuta përpara buke. Të jep ndjesinë e ngopjes. Mund të humbisni nga 6 deri në 8 kg në muaj, varet nga metabolizmi. Produktin mund ta porositni nga 40 vende të botës në websajtin zyrtar www.luminesen.com dhe produkti ju vjen në kohë rekord në cilin do shtetë të jeni nga laboratorët e Açaj One në Barcelonë. Për ju në Shqipëri janë tre mënyra si mund ta porositni: në numrin e telefonit dhe adresat e Instagramit dhe Facebookut që po shfaqen gjatë gjithë kohës në ekran. Efektet e tjera, dje kaloritë e tepërta, ndihmon procesin tretës, forcon sistemin imunitar, lufton plakjen e hershme. Pra mos harroni, për të porositur produktin mjafton të klikoni në www.luminesen.com nga 40 vende të botës. Kalojmë në publicitet. Jemi kthyer sërish në studio në këtë pjesë të tretë ku kemi ende për të parë edhe pjesën e tretë të takimit me Shqipes edhe Andit. E shohim.
ne me dhurat që në takim të parë. Po, nuk e meritoj ti? Së të pyta meritoja, po nuk e meritoja çnetëv, thash. Doja të da bëja. Vendose topin poshtë. Vendose ti po. Ha, veje topin tu. Vendose ti. A më veje... Po vendose ti, se ti do më tregosh mua. Reguloj e pak dik tu. Po me dorë më i pse është. Të pëlqen? Bravo. Të si pozicionu. Të pozicionohesh ti. Jo, okej, okay, ja të ta tregoj unë pak a shumë se si bëhet. Ti ekspert. Po, e mban këtu edhe du të logojse që qkoj topit e vrinjme atje. Një. Edhe i gjuon. Në këto lloj forma edhe merë super gjire. Edhe, shef, unë nga futa vetës, përshem, unë atje ajta nxjeru me një. Po si ide kjo është? Më lirë mua. Mund të vendos ku të dua? Po me aty dhe. Jo, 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 shu jo. Di shumë mirë, di. Po, nuk di ti. Jo, afro me shumë, afro me shumë. Kam më drejtë. Drejtoj trupën. Ha, drejtoj trupën. Jam shumë si kre. Ha, drejtoj trupin. Bravo. Për ku në pak shumë? Këse me të dyja duar të, bjeri. Nuk i bje do. Bravo. E shikon njëre më bugur sonë. Hajt. Ti dilfar, jash loja, man. E kishe me dënime? Jo. Si jo? Sta zhjo? Sta gjithë. Po mire, zërë se e thash. Unë zhja dhe vërtet, vërtet. Ku kak shumë, ta shvesh dënime. Jo, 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 jo me dënime. Ose... Do zhjeme. Unë do me thëmë do rikë shu si qem. Po. Ti do vish. Po. Dhe do më puthësh. Po. Ose të qapë, ose të kajshë. Po, gjë që nuk bëhet. Pa, kishim e dënim. Ti e vendose dënimin. Mi hajtë dhe bëjmë prapë. Ta shi si thashme që do rria, kështu? Nuk e dhe. Mi, s'ka gjë, ti ke vedon pjesën e putjes. Ku do, të qapë, apo të faqa? Jo, të faqa. Të faqa? Po. Tu? Jo, këtu. Këtu të veshi? Po, hem këtu. Mi, hajnë. Po, më hajnë, bje. Po, të më përshof te. Jo, ti shif drejt. Jo, drejt. Jo, drejt, shumë. Po, më mos qesh, e di që ke emocionim. Ore, ti! Po, ti ma të rejsh dore vetë këshu. Unë se lujta unë kokën. Rash, me këtë në kokë. Në puthje më bëjë, si dhe që kjo. Edhe sa për të asjeru, më levizi kjo me dorë, nuk e këte vonë kokën. Jo! Pa. Jo! Të qafë, më mirë. Jo, jo, asë një. Maj që kërë përë, më. A, më ti! A, vazhdo, pra. Ka që? Që do ti? Po pëse të një faqë, thëmë ne? Nuk më intereson fare. Si si intereson? Edhe këtej, pra. Robi ka dy faqe. Te faqja te. Si të duket ai djaliri që ka ardhur Berati? Se duhet t'i japun mendime për tjerët. A, nuk do t'i japësh mendime? Po pse duhet t'i jap? Pse do t'i japi mendime? Nuk do t'i japësh mendime? Hajde bëjmë pas. Pse mund të? Pse nuk do t'i japësh mendime? Po mirë, më thuaj ti çfarë mendimi ke ti për Berati. Interesant. Që kur e pyeta, për çfarë ka ardhur, çfarë ka bërë përshtypje e tjerë tjerë. Tha që për ty. Për mua? Jo për ty, Andi, tha për mua. Ah, ok, thoshtë në bune me zemër. Aha. Është simpatik, mos fëllë këtë është. Unë më shumë ti ke menimin të që të më. Mu më intereson, në qoftë të se di kush, shprej për mua. Më kuptohen këtë, unë e kam kërkuar ishëm fillim. Dhe a, i u shprej. Tha për ty, se të kam ndjekur, ti e vajzë drejt, ti e vajzë sinqert, e tjerë, e tjerë. Mua më pëlqen kur të më shojnë të tjerët me vëmendje. Kur që nuk kapin, po, ma bën qefin, që nuk kapin vetëm atë anën si përfaqësore.
Tani, jo se më bën qefin, po... Ne, po ti pse the po? Më bëhet qefi duke qenë se më ka parë. Po kur bërë lustra që t'lynë lërë dhe poshtë. Ku e diti që ka bërë lustra? Po se direkt sa erdhi je shumë e mirë, je shumë e qinter, je shumë kështu. Asnjëherë nuk i thua gjërat që kanë. Këtë gjë mendon natën ti po se t'flesh. Jo, se mendoj natën, se unë nuk shoh ëndra. Unë mundohem të jem sa më e vërtet aty brenda. Edhe të tregoj ashtu tipin tim ashtu si jam. Ashtu është, fole keq ti ku topi. E rëndësishme është që ti diti mbash topat. E vazhdojmë surpriza, surpriza, flirtim, të qeshura të gjitha ishin në këtë pjesë të tretë të takimit të tyre, Ariana. A, ishte shumë. E takim shumë i bukur, kuptohen shumë gjëra, nuk e di, po duhet gjë njëherë ta, pastaj më vonë. Shiva, të thash që do i dinin këto topat. Por zotën, po ne e kemi vazhduar më mrapa, si thash unë, nuk ikim në shtëpi, unë tash po e vazhdukët. Pse? Ne do të gjashtë në fund. Çfarë thamë lidhje me topat? Sinqerisht. Po lë me topa apo bonet mandi tani, te topa do ngelte. Unë s'po lusha me topa për vetën. Adi, më thuaj njerë, me ko po luaja? Me në qënë se s'po luaja me topa. Po lunë të topa, me shqipe me fjallë. Me shqipe me fjallë po luaja. Si unë djeve, se në këtë pjesë të tretë mua më duke shumë të qliruar edhe të dedikuar ndaj njëri tjetrit. Nuk thesh po kaloni mirë. Të dedikuar aty të përmend Beratin takim. Unë për vetën ti me kalova shumë mirë me vërte. Do më thënë, mes takimit më duke sigur out of nowhere, do më thënë, mes një takimi normal, mes bisedës, çfarë mendim ke për Beratin, domethënë. Edhe del në njëras si ska si diçka e. Ai nuk donte të ai nipja, Andi nuk donte të fliste, fola unë. Po pra, po pse duhet të flasësh për person tjetër? Po sepse doja të dija çfarë mendimi kishte. Po mirë, tani duke qenë se unë njohje, dakor. Me dyshime filloi nga fillimi deri në fund takimi. Se për veten, nëse do ta bësh të flasi, ç'mendon për mua? Po gatesh ta pyesi apo çdo gjë apo jo, po ne ka të shapi. Një person tjetër. Ai çfarë kuptoa na shqipjon? Kuptoa këtë pjesë që Berati se në dy pjesë të para folet për teja, më falë. Berat, një sekundë, dhe Shqipja ja ka shprehur. Dhe me pak fjala e thosht e ti pëse s'bën si Berati të më shprehsh mua për Shqimin. Po, po, po. E kupton këtë dojë dite me sa kuptohon. Jo, Bora, jo, nuk është kjo. Nuk është kjo? Nuk është kjo. 80% e takimit të folë për persona të tjerë. Ti këtë të shpesh me pa jetë një vetë pjesë. Kush shprehet për mua, kush të regon për Shqimin dhe e meja, i ka vëmëndjen time. Zdi kujtja falë vëmëndjen. Ate që je, ati që je prezent me të, ati je vëmëndjen. Do me thënë, logikisht, me ate që je, ati supozo t'i japësh vëmëndjen. Po zdua pra t'i japë ati që... Pa po mos dilë kohë me dyshime. I hargjon kohën ati, do me thënë. Qo se del me njere, supozo t'i dedikosh ati i robi. Dali mune t'i bashkë dhe t'i kasin për qunat në studio, e kupton? Apo ki të kështë si radhë herë për para faktit. Do më thënë që nuk ishte njëri që fliste shumë, për ishte imporus me veprat e ti. Se radhë e Andi ka bërë veprim gogjatë matur dhe gogjatë shumë të pjekur, dryshe nga çdo herë tjetër, më shumë se radhë, si i thonë, dhe pash që vuri Shqipen para presionit, do më thënë para faktit të kryer. Para presionit, të dheme po një presion shumë e bukur, unë Shqipen a vura re që ishte pak në siklet, për nga i siklet i bukur. Ishte një Shqipen, nuk të pëlqen, pra ma je shumë simpatike për sytet e gjithëve kur je ashtu. Ishte një takim që kishte dorë ato elemente të bukur që qof cilësinë, qof diskutimet, lojrat dhe më vjen mirë që pash një Andi krejt ndryshe nga ai Andi që kam parë më përpara dhe mu duk sikur ishte tërësisht vetvetja. Megjithatë pash dhe një aktrim aty në këtë takim. Ku ishte aktrimi këtë? Por aktrimi ndroi personazhet. Nuk ishte Andi ai që aktronte, ishte Shqipja ajo që aktronte. Aktronte për një motiv për të marrë një përgjigje diametralisht të kundërt nga ai që un i kam kritikuar Andin. Njeriu mund të aktroj për të shfaqur si për të dukur mirë, si që kishte Andi ato shprejet dhe sloganet e bukura që të merrin mendjen, kurse Shqipja aktronte për të mos u dukur dhe për të mos shfaqur atë që ajo ndjente brenda saj. Më thënë ai sikleti që the ti Bora, sikur kishte, sikur e detyronte që të luante dhe të bënte sikur se kishte mendje, sikur ishte e shkujdesur, po diçka brenda kishte. Un kam përshtypjen Shqipe që ti aktroje aty për këtë arsye. Aktroje për të fshehur, po themi, pëlqimin që ke ndaj Andit. Ne kam shprehur Bora dhe më përpara, nuk është se është një gjë re. Ne kam shprehur këtu e 3 javë më përpara. Mirë, po në takim ishte takimi i parë me Andin. Po do ta. Dhe realisht ishte shumë takimi i bukur. Kisja pa Marian, se unë isha me mendimin tënd.
që aktron, kështu që unë me dyshime jam. Ty si të duk nga ajo që kishe thënë? Mu duk i vërtet, po nuk e besoj. Para dy ditës të duke muaj. Mu duk i vërtet. Ai duk aktron si pas te. Mu duk i vërtet, po nuk e besoj. Mu duk i vërtet, okay. Unë kam shumë të vështirë edhe të besoj, kështu që. Supozoj që ne se do jo nuk e dhe faj, se ai ishte me precedent në këtë pjesë. Ti pak e dhanën. Ndërja ti drejtohesh Andit në fakt, sepse kur bëri takimin e fundit mes, me Tean, e pyeta ku je, pse je mes dy gocave, më jep një përgjigje më saktë. Dhe ai më tha që mbasi të takoj, mbasi të bëj takimin me Shipen, do t'i jap një përgjigje më saktë. Me Tean jemi edhe dy karaktere komplet të kundërta. Jo, pikërisht, pikërisht, patjetër se vetëm diskutim. Ai është më qet, un jam më ekspresiv. Pse do ta nxjerrë në situatë Andit? Lutem. Po nxjerr Andit. Ne do të tash impresioni madh që i bëjmë neve të gjithë personazheve këtu për të zgjedhur, patjetër të jenë detyruar të detyruar të zgjedhin. Ti ke thënë që je mes dy vajzave dhe ndoshta është edhe herët për të zgjedhur njërën prej tyre. Jo, është ideja e kësaj që po thoshtë edhe shqipja në fillim. Këto janë të dyja karaktere shumë larg njëra tjetrës, shumë ndryshme, janë dy botë kuptime, domethënë. Dhe unë jam përpjekur që të përshtatem me të dyja sepse realisht e kam gjetë vetën si në takimet me Tean, si në takimin me shqipën. Ti mund të jesh dy persona, unë pash dy persona të ndryshëm në këto dy takime të tua. Kush je ti vërtet? I njëjti jam unë, thjesht po përshtatem, ma kupton. I njëjti do. Edhe ai djali romantik që flet bukur etj etj, dhe nga krau vjen me shipën ai djali që përshtatet shumë, thjesht duhet të. Po, do të duhet të thënë që ke dy karaktere, dy armë. Jehet më rehat. Vlad, pyet diçka. Është domosdoshme për shembull kur njeh një gocë dhe ta shtohet të ta përkrahësosh me një tjetër siç the para që për ta kuptuar nëse të pëlqen një gocë do të dalësh me një tjetër. Jo, nuk është Ariani mendimi i vajzave mes njëra tjetrës. Po mbahet mendjes të pyes personalisht po them. Unë të kuptoj, po nuk ka qenë ideja te pjesa krahasojmë te janë me shipën apo shipën me te. Ka qenë unë që çoj veten time se ku janë krahasim me këto se ndoshta ato të dyja më pëlqejnë njësoj mua. Po unë normalisht duhet të zgjedh njërin ose ato ndoshta edhe s'më zgjedhin fare mua. Avash, avash, se s'kemë ardhur ne për të gjallë. Jo, jo, jo. Ndoshta ne do të bëjmë fare gjithë këtë histori duar komentin e fundit nga Ariani. Ariani, ti ke parë tre takime me Tean, ndërkohë që shohim Andin edhe në lidhje me Shipën. Ku mendon ti që Andi është më real, po themi? Është akoma shpejt, them që më pëlqeu, pata një ndjesi të bukur dhe thash sa keq që përfundoi, më duk shumë i shkurtër takimi. Dua të sqaroj diçka bora me këtë që the ti, se kam vënë re që dhe njerëzit më kanë thënë në biseda që bëjmë në lidhje me atë shtyrjen që bëjmë ne ndonjëherë për lidhje me takimet. Do dhe një jetën reale ndodhë këshu. Njerëzit, një djalë dhe një vajzë, jo edhe, po jo vetëm shokë dhe miqë, po dhe prindri, dhe nëna dhe babaj të shtynë të takosh dikë, dhe tezja, dhe gjaja, dhe halla në njerë, po dhe komëshia vjenë thotë, më takohet dilë, se është një djalë i mirë. Që që ashtu si që do një jetën reale, qofte dhe ti, edhe unë, edhe gjithë ne, do japim qila, do kërkojnë, ne të dy jemi këta të na duken sigur për shtaten të takohen me njëri tjetrin e pse jo mos të dalen, pavarësisht se çfarë mund të jetë për saj. Pastaj kur jam me tip që mundohem. Të dua të seroj. Do të thënë kur jam me një person ta bëj ndjet sa më mirë, pavarësisht se është rrydh veten, po jo, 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 nuk e ka të brandi për shkak vërtet. Po të marr Andi ke bërë ka qenë shumë në siklet. Po të marr unë me Vlani për shembull. Po me Vlani, po Vlani. Shipe. Me Vlani nuk të zë, po ja vroni fundit e vizion, nuk kemi shumë kohë. Sa të shitë në diska. Na duhet pa tjetër emri me cilin djallë do dalësh javën e arshme. Ajde o bishme që ke bërë të tatuajin e të regutrim. Op, prap. Bravo. E shikon që kisha të shrejt të tretë. Si djallu, ishe, në këtë takimi shqipësia një. A të dua dhe unë, Arjan, që t'ja shohim edhe anën tjetër. Po mos takimi tjetër të shfaqet e anën si anën tjetër. Po, nuk... Dakor. Shofim që mund bërë. Edhe kush më mirë se sa shqipja mund t'ja nxjerrë djallin dikujt nëse e ka brenda. Po pash shkopin e kosh. Që ja qaron deri në atë pikë sa t'ja nxjerrë patjetër anën më të keqe. Ne ka thënë vetë që këtë do. Që të ndjerë. Mirë, kemi ardhur në fund të programit edhe për ditën e sotme. Unë natyrisht do t'ju lë takim nesër, ku do të shohim takimin mes Teas dhe Arionit, por ndërkohë në pjesën e parë të programit do të kemi edhe shumë përgjigje që do t'i marrim nga Andi. Përgjigje të pyetjeve në fakt që i kanë shumë fansat të tij, shumë portale kanë shkruar, kështu që të gjitha përgjigjet i kemi nesër. Shihemi nesër, mirupafshim.